ja të kemi më në fund me Armanin ton të muzeqes. Armani me një nur më të bukur se kur. Hama Arman. Mirë më në gjithë fjallë dhe më në gjithë nga muzeqeja. Që ka ndodhë me ty? Që ka në gjithë kënë nur? Ta asë një qërë nuk ka ndodhë me të ndetën, por edhe është... Duke që nëse edhe që është në të tëra përshkojnë mirë, edhe që në përgjësi shkojnë mirë dhe banohet e muzeqes duke në pak të muzeqeshë dhe plumëtur, të valishë që të gjitha këto janë ato që të bëjnë që të keshin nërë më të mirë dhe më të bukur. Se ko shikon për shumën bashk jetur e si të tu, dhe me kuptimi që banohet dhe me dhe që të ishë këmbesh për ditë të një mëngjesimi mbrama, ku i shikon që a një lojë kënaqësie, normalisht që të motivojnë për të qenë i lumtur dhe pozitiv. Sot është një ditë e shënuar për muzeqen, apo jo? Për muzeqen dhe jo vetëm, në sënë të drejtën. Se sot, të letë temi që është përfunduar ura e Bosforit, dhe normalisht duke përfunduar ura e Bosforit, është nga ura presore në botë. Qaj lidhë ka muzeqen me urën e Bosforit, kurioz jam? Qaj lidhë? Muzeqeni lidhë sepse shumë prej banorve të muzeqes kanë shkuar dhe kanë emigruar drejt qytirit të Stambolit. Stamboli që digjet dhe si është një shprej e urt kineze se majmën, për nejse. Po, pra. Tani, po, dhe qarë ndodh me këtë gëzim të madhë që keni juve në muzeqe për urën e Bosforit? Por qëpar ndodhë? Po banorët mund të testojnë pak sotë dhe të në duke qështë e... Le temi që kështë në kështë vatër pak të dhe vëtën të ditat të tuke, që nuk para përdojë shumë alkohol e kështu, por nga pak panohet e muzeqesë nuk i le ajo dëshira për të pyrë pak alkohol, edhe dhe të vetin pak si gjë. E kuptoj. Dhe gjë, kjo tani, ura e Bosforit, pësika ka që shumë rëndësi kjo ura e Bosforit dhe s'ka për shumë ajsa ura e lanës, të zemë? Qa ndodhë me ura e Bosforit? Në urën e Bosforit ka rëndësi në vetë sepse është një nga urat më të mëdha që lidhë Europën me Azinë, kontinentin Europian me atër Aziatik. Por, së fundmi, banohet e vizitoj dhe si një nga urat më të bukura, sepse normalisht që ajo për ato shfaqjet e veta me drita ledë, dhe më thënë me sipas festave apo ngjarjeve që ndodhin, ashtu ka ndodhur për shembull edhe për 100 vjetorin e pavarësisë tonë, që ishte flamuri ynë kombëtar i shfaqur në urë. Në urë, bravo. Tjetër gjë, për çfarë gëzoni sot juve? Sot gëzojmë edhe për të dhënë kujtojmë edhe lindjen e Migjenit. E Migjenit, çfarë dimë nga Migjeni? Kujtojmë lindjen për ta kujtuar brezit të ri. Se lindë një njëri madhë si madhëni, dhe ndërgjegje tona si ndezë me dashni, për një idetë, për një ideal bujarë, për një shpirt të lumëtur të quajtur kombëtarë. Sa bukur, për një minutë, ku i kemë sorë në vargje më burë? E kam lecuar vargjit e ti, me të ndrejten, nuk jam bëjmë në 100%, sepse kam po pa lentua, se në mdoja që ta lentoja kap. Një minut, ti gjemi dhe muzikën e dur, në e lezo dhe njëherë, të ti gjemi muzikën që duhet, shoku, sepse nuk gjithë kjo përdëllim që këti vertikal, nuk mund të kaloj shu, kotë më kotë. Okej. Gjepi. Se lindet një njëri, i madhë si madhëni, që ndërgjeqe tona t'i ndezë në dashni, për një ide të re, ideal bujarë, për një agim të lumë të drejtë kombëtarë. Për e lezonë, duke. Për e lezonë, më rrëmë. Për më se lezonë, më burë. Për ndaj këtë e radhe lezonë. Mirë, në e thu dhe jemë rapëshë, këtë e më rapëshë. Të lindë një njëri i madhë si madhëni, që zemra tona t'i ndezë në dashni. Të lindë një njëri...
Po, më zbreja mu, më se më gatron. Mire dhe një nga fillimi, hajtë, til, nuk bëja. Se duke bërë ati, për taj taj dhe shishmenin. Nuk bëjma abë. Se gjithë një njëri i madhë si madhëni, që zemra tona të ndes në dashni. Se gjithë një njëri me ideal bujar, për një ide bujar, për që zemë, që ide tona, për një ide bujar, për që ideal, Arman, ti punon me naftë, po ke furnizuar me benzinë, ky është problemi. Jo, më vërste. Po se benzinë, s'ko gjysore një strofë, burë. Gër, aha. Anë kuptonë. Po, ka një që, sepse këto janë vjesha që duhet i lëndosh në dialekt, dhe janë vjesha që... Pra ndaj që u e vjesha që duhet i lëndosh që ti interpreto. Po, dialekt nuk është frëngjisht, o burë. Jo, nuk është frëngjisht, por kur i lexon, ti i lexon, domethënë sepse ngatrohesh tek fjalët që sepse normalisht duke lexuar shpesh dhe lexon fjalët letrare, se sa dialektet. E qartë. Është një sojë për shembull si ti vi një verior për shembull edhe flasi domethënë dialekt lart. Normalisht e kam si ka plus se ti gjithë një vjesh të vështirë. Ndërkohë, që di me siguri ke bërë dhe në shkollë, poemin e mjerimit. Hajde, fillo me poemin e mjerimit. Po e bërë në shkollë këta. Poema e mjerimit. Prit, nuk po më kujtohet. Prit, duha ta kujtoj pak. Ka fshat, që s'ka përdije të vla. Ka fshat, s'ko, ka vite, kjo. Ti ko, po vërtishim ta kujtoj. Ka fshat, që s'ka përdije. Ha. Ok. A kafshat, e kafshat, s'ka për djetë. Jo, kafshat, për kafshat. Po, kafshat, pra. E, që është kafshata? E, kafshata. Kafshata është një, dhe më thënë, në momentin që ti ha, ajo që vetë kafshat. Që fërë njështë që vetë qapë. Dhe më thënë, qapë, që i thonë qapë buke, që i thonë sopë buke. Pra. Varet nga... Kafshati s'ka përdijet është o vla? Kush është? Kafshati s'ka përdijet është o vla? Kafshati s'ka përdijet është o vla? Aha. Nuk më kujtojt, nuk më kujtojt. Së në qërë, nuk duhet të agatrojt. Mia, Igo, që do bënë për më gjenin, sot, Ljuva? Për më gjenin, sot, sikurisht, do bëjmë të gatimet tradicionale, ashtu që është... Po, për shembull, të bëjmë një tavkosi. Tavkosi për më gjenin. O, që lidhe ka apo kotë? Po, është e gatim tradicional, është e gatim që pëlqejet nga shumë njerës dhe pëtejo. Edhe, kurse për ëmbëlsirë... Aha. Do më lidheni me shokë, për ëmbëlsirë... Do kujtoni më gjenin? Po jo vetë me shokët mu, por lidhe me edhe familje, për shembol ku janë familje të përbashte që do më thënë shkojnë mirë me njëra tjetër, pa tjetër pëse edhe dy familje bashkë të bënë të rinjë edhe të mdhenjë, pra të rinjë të mdhenjë dhe të moshuar, të bënë me njëri tjetërin dhe shkëmbinë dhe eksperiencat me njëri tjetërin duke diskutuar, jo vetë për mi gjerin, por edhe për tradita. Qa eksperiencë është mu? Po, që eksperiencë, për shumë, si ka qenë një rinjia dhe një 70 apo 90 qari. E, morave, mirë, në regullë.